Përshëndetje. Policia e shtetit, në vijim të monitorimit të vazhdueshëm për zbulimin dhe goditjen e çdo rasti të abuzimeve me këtë situatë të fatkeqësisë natyrore, duke synuar jo vetëm sigurinë fizike të qytetarëve, por edhe garantimin e qetësisë dhe të ndjenjes së sigurisë, po merr masa për parandalimin dhe ndëshkimin ligjor të gjithë personave, të cilët nëpërmjet njoftimeve të rrëme në rrjetet sociale përhapin panik me lajme destabilizuese. Kështu, në Tiranë janë proceduar penalisht shtetasi të Erland Dalliu, 29 vjeç, banues në Tiranë, dhe Gentian Çengeli, 39 vjeç, banues në Tiranë, administrator të faqes së internetit Jeta është qef. Këta shtetas, nëpërmjet faqes nën administrim të tyre, kanë lejuar publikimin e njoftimeve të rreme, të cilat mbjellin panik tek qytetarët. Konkretisht, kjo faqe në datë 28/11/2019 ka shpërndarë një alarmim në të cilën aludohet për një numër të madh viktimash të gjendur në morgun e Tiranës. Me njëherë pas publikimit të njoftimit, nga strukturat e specializuara të hetimit të krimit kibernetik, të krimit ekonomik e financiar dhe strukturave të hetimit antiterror, janë kryer veprimet procedurale për të dokumentuar publikimin e këtij njoftimi dhe të njoftimeve të tjera të rreme të kësaj natyre. Nga verifikimet e kryera, rezultoi se ky njoftim ishte tërësisht i rrem dhe dashakeq, duke synuar për hapjen e panikut e të frikës tek qytetarët. Policia e shtetit po monitoron çdo minutë dhe do të procedoj penalisht çdo person që do të publikojë lajme të rreme të cilat përhapin panik tek qytetarët. Në të njëjtën kohë, njoftojmë të gjithë qytetarët që të denoncojnë në numrin 112 në komisariatin digital dhe në faqet zyrtare të policisë së shtetit në rrjetet sociale për çdo njoftim të rrem që publikohet nga rrjetet sociale të cilat synojnë destabilizimin e qytetarëve. Policia e shtetit fton median dhe qytetarët për çdo situatë e cila mund të ngrejë dyshime t'i drejtojnë policisë së shtetit dhe institucioneve të tjera shtetërore për të marrë informacion zyrtar. Ju faleminderit.